falënderit shumë. Nuk patëm koron mbledhjes kryesisë, shkaqet janë tërësisht objektive. Megjithatë kemi marrë disa vendime me kryetarët e grupeve parlamentare, cilat do të zyrtarizohen bazë dhe respektimit dhe rregulluar së kryesinë e komandit. Kjo është, do të kemi seanca çdo të enjte në Kuvendin e Republikës Kosovës. A një të nku është një qëndrim e i cili do të jetë deri në fond që nuk do të ketë pushime, verore pa e kryja agjendën parlamentare për këtë cilat i kemi aktualisht në pritje, njërë të veçantë ato që lidhen me liberalizimin e vizave. Liberalizimi i vizave është shumë e rëndësi për qytetarët tonë dhe në asnjë mënyrë nuk do të jojnë që të bëhet shkas mos aprovimi i ndonjë projekt ligji që mos ndodhë liberalizimi i vizave nga Bashkimi Evropian për qytetarët tonë. Kjo është ajo që dëshiroj ta them.